Pika tjetër, e lidhëmëris, apo e lidhjes së njeriut me Allahun, është edhe ajo se njeriu ka përgjegjësin para Allahut, përgjegjësi individuale. Edhe përgjegjësi drejt për drejti me Allahun. Pra, edhe për këtë përgjegjësi njeriu duhet me ndohet shumë. Duhet njeriu t'i kujtohet se do të vijë një ditë, apo mu më lidh me Allahun Gjeleshanuhu, një lidhje që unë pa tjetër me atë duhet t'jap llogari, ati duhet t'jap një llogari, edhe atë individuale, ku nuk do të ketë mundësi as kusht të ndërhinjë atë. Allahu Gjeleshanuhu lidhur me këtë thot në surën El En'am, ajeti 164, wa la teksibu kullu nefsin illa alejha, wa la teziru waziratun wizra ukhra, dhe dëmi i se cilit person është kundër vetës. Askush nuk do të bardë barën e dikuj tjetër. Pas të Allahu Gjeleshanuhu thot, në atë aspektin ku thamë se pa tjetër çdo kush duhet t'jep llogari Allahut në mënyrë të drejtë për drejti, Allahu Gjeleshanuhu thot në surën El Kehf, ajeti 48, wa laqad ji'tumuna furada kema khalaqnakum awwala marra. Dhe sot, më keni ardhur një nga një. Do më thonë personalisht, çdo kush, vetë. Një lojë sikur që u kam kriju një nga një. Awwala marra, po. Awwala marra, sikur që u kam krijuar herën e parë. Sikur që u kam krijuar herën e parë.